Çpon ndodh me çiftin Armina dhe Shkëlzeni, lajme jo të mira. Lajme as pak të mira janë publikuar në media ditët e fundit për çiftin Shkëlzen dhe Armina. Pas Shteteve të Bashkuara që ju refuzuan vizën, ish kryeministri Sali Berisha dhe familjes së tij, duke filluar nga djali Shkëlzen Berisha dhe bashkëjetuesja e tij Armina Mevlani, e deri tek nipri dhe mbesat, tashmë mësohet se dhe Britania ja ka refuzuar vizën çiftit Shkëlzen Armina. Mësohet se autoritetet e emigracionit të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut nuk u kanë rinovuar dokumentacionin dhe njëkohësisht u kanë refuzuar pajisjen me vizë për të udhëtuar në këto vende, djalit të Sali Berishës dhe të dashurës së tij. Këtij vendimi janë bashkuar dhe disa vende të Commonwealth-it. Rrezikojnë të bashkangjiten dhe vende anëtare të Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë refuzuar vizën djalit të Sali Berishës dhe familjes së tij. Shkak kryesor ka qenë korrupsioni i dukshëm për të cilin akuzohet ish kryeministri, si dhe dyshimet për lidhjet e tij me element kriminal, grupet radikale të dhunshme dhe furnizim me informacione sekret si vend anëtar i NATO-s. Por mësohet se pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe i ka refuzuar vizën djalit të Sali Berishës, Shkëlzen Berisha. Bashkë me të refuzim i vizës ka ardhur dhe për bashkëjetuesen e tij Armina Mevlani. Tashmë që dhe Britania u ka refuzuar vizën, mbetet në dorën e vendeve të Bashkimit Evropian që dhe ato të shpallin non grata familjen Berisha, sikurse SBA dhe Britania.